të hegemonist jugoslav, serboslav, dhe i dha goditjen mundësuet përfundimtare dhe filloi në Stan Trg dhe pastaj vazhdu në student në Solën, si që thash, nitetori. Që thëmë, drejten në atë kohë ka qenë bukur sfiduse, jo e letë, dhe preteksti pse u bo kjo ishte që në atë kohë ishte një komision nga Kosova në shkuën e federatë për të pranunë në mënyrën ndryshimet kushtetuese, me cilat ne humbin, çdo gjë hum të Kosova, autonominë e asaj kohë, fatkeqësisht e dhan pëlqimin ata, dhe u kthyen sallë, tash po e lidhi me punën e sallës, para se të vinë ata, un kam qenë pastaj edhe te minatorët në Stan Trg. Po kur erë delegacioni, është e vërtet që unë i kam reagu, delegacionit në prezencë të shumë studentëve, kam dalë me mikrofon dhe ju kam thonë që ne humbim çdo gjë, ata u arsyetonin që humbim asgjë, nuk ndodhi kësaj. Dhe më kujtohet ne refuzonim edhe ushqimin e menzës së studentëve, sepse thjesht ka qenë një drejtori, mendoj burri mirë, dhe personalitet i mirë, Ismet Jashanica, drejtori i qendrës, dhe ne shkum një delegacion për t'i thonë që ne ushqimin nuk e morin, sepse nuk ju besojmë ju, edhe pse në basë në dashtë në raport me Ismetin si shte korekte, sepse fundi fundit ai punonte, po nuk ishte i tillë që mund në bënd të donë, po në nuk ishim besim, sepse ishim totalisht jashtë sistemit. Në atë kohë veç fillun, pak ma vënd, vërtet fillun edhe më në largu prej objekteve dhe institucioneve shkollore, shëndetësore e tjera, dhe të kthehemi te minatorët. Ju them edhe këtë që me një delegacion të studentëve, ne kemi shku sepse u mblodhën disa para në shaj solidariteti me studentë, me minatorët në sallën nitetori. Dhe ne shkum, ka qenë ditë e shtunë, dhe në fillim na ka prit në atë kohë Burhan Kavaja, ka qenë drejtori i Trepçes, cilin edhe sot shfryzë rastë me përshëndet, është ka që njeri jash zakon shumë zbashku me një Aziz Abrashi. Dhe ata na thanë, ne kemi ardhë për t'ju ofru do mjetët, s'po dim ku milion, ato ishin mjetët në salën një të tori, na thanë, formuat një gjyre logarie e hapim, është sindikata, po ndodhja e që ndodhja dhe të djelen, ne u dashtë ndalim nga sala, një moment që nuk e arra jasë një herë, një minatorë e rrëdhin emën të studentëve, të minatorëve, dhe na u lutë na me lëshu salën, sepse dalin nga zgafela, si shtu, nga nëntoka e Trepçes, dhe edhe qante, edhe na u lutë që me lëshu salën, bile ka thonë kësisoj, une, mse e hovë, falni, shpreje mishin e fmive të mi, unë nuk ju gënje juve. Lëshone, se ne kemi dalim, i pajtu që dalim, ishin këto zhvillime. Unë ato e kam po edhe herë e parë presidentin e ndjerë, presidentin historik, në riu në madhë që i ka bo, nërë e më në këti veni, doktor Ibrahim Rugovën,